Në Fortes të Rauveci, të përkujtuan sot të rënët në betejën e korrikut vitit 1998, nga 17 korriku deri më 26 korrik në altarin e liris ran 23 dëshmorë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Për të nderuar të rënët, shumë qytetarë bën homazhe në këtë 23 vjetor. Në korrikun e vitit 1998, Rauveci u përball me betejën më të ashpër të luftës në mes të UÇK-s dhe forcave serbe. Ushtria Qlirimtare e Kosovës i doli në prit forcave ushtarake e paramilitare serbe për t'i ndaluar të futen në Rauvec. Janë bërë 23 vjet që familjarët dhe përfaqësuesit institucional i kujtojnë me pietet të lartë të rënët të asaj beteje. Prismat e rezistencën e luftarëve të lirisë që operonin këtu e brenda në fshat e në Bëlla Breg, e në plot pozicionet tjera të luftës, në mënyrë që edhe një herë të të shmojnë se sa të gatshëm janë që të flijohen për liri dhe pas të gatshëm e të përkushtuar janë pashtuftarët tonë që ta ndërprejnë invazionin e forcave serbe që kishin mësyrë me ushtrinë e tyre drejt Rauvecit. Në atë betej më 18 korik, u vraga një paqarizja, Gim Kelmendi dhe Tafil Zyberi, u plagosën shumë të tjere në mestyre dhe Halim Kelmendi e Isuf Sherifi. Po shkon një betej e veçan në fetë Kosovën për hertë parë, po shtia shtrimtara Kosovës ka një në qytetin e vetë në marë qytetin e Rovisë. Në përvjetorin e 23 të betejës e Rauvecit, familjari dëshmorit Gani Paçarizi kërkoj nga rinia që për hir të gjakut të derdhur mos të lëshoj Kosovën. Nëse këta burra e shumë burra para tyre vendosen që të vdesin për ne, atëherë më e pakta që ne mund të bëjmë është që të jetojmë për ta. E ne për ta jetojmë vetëm duke jetësuar amanetin e tyre, amanetin e tyre jetësore, vetëm nëse qëndrojmë këtu, që së bashku punojmë fort e ndershëm për të ngritur sa më lartë dignitetin tonë kombëtar. Nga 17 deri më 26 korrik, në betejën e Rauvecit u lartësuan në altarin e liris 23 dëshmorë.